opposites won't beef. Let's have a war, gang shit. Marine, you know. Zwisz pek, myk myk, unë me dyqi, ik ik. Pop pop, panik, non që në mojë në njastik. Moskë dhe në rrug, livrit, me disirone për dit. Sje ku një mojë në ik ik, kërësha non që në ik ik. Zwisz pek, myk myk, unë me dyqi, ik ik. Pop pop, panik, non që në mojë në njastik. Moskë dhe në rrug, livrit, me disirone për dit. Sje ku një mojë në ik ik, kërësha non që në ik ik. I make you shoot and bang, një për që të rrenin hood. Qështë të full për eka, nuk jeti aj që gjun. But if you know, vjen dita e pagun. Vina e kry në pun, nuk njem zbojnë a shurm. Ma gjizim të karikun, rruju me këm kip hun. Shtetin e në shpin më në shun, po shtetin më shpin e marun. Këto pi dhe promotin violent, ama nuk jom për dhun. Ti që të bu qesha për i thtyre, jës nës të i s'fak i ma gën. Keshi me ty jës nits, problem për mu si heq. Every day I'm around, same friends different bitch. Ring ring telefonit, ti markile bona rich. Tjetër dit tjera targa, nëse du me koni flisht. Vishpet, mik mik, unë me të qi, ik ik. Pop pop, panik, non që në mojë në njastik. Moskë të në rrug, livrit, me disirone për dit. Si ku një mojë në ik ik, kërësha non që në ik ik. Vishpet, mik mik, unë me të qi, ik ik. Pop pop, panik, non që në mojë në njastik. Moskë të në rrug, livrit, me disirone për dit. Si ku një mojë në ik ik, kërësha non që në ik ik. Menë zë në rrugën as për një skup. Unë s'kom që mu thut. Me në qajve në sva, me në zume në shut. Kërë mu shi, unë të ke hungry quick. La he visto, hemos hecho un pedazo de entrenamiento hoy. Hemos empezado con técnicas, uno y otro. Con bloqueos, con contras. Hemos acabado con los pagos. Y también hemos hecho también algo de sparring. Así que ha sido una clase muy completa. Y la verdad que hemos disfrutado mucho hoy. Porque mira, al aire libre. En esta pedazo de explanada. Y lo hemos disfrutado mucho. ¿Te ha gustado? A mí me ha encantado. Y a mí también. Ahora sí. Que te voy a decir una cosa, me va a encantar más comerme algún filete de ternera con arroz blanco, ¿vamos? Venga, vamos. Vámonos. Hasta luego.